Nëse më parë për të rinovuar një patent do të duheshin 2 javë, duke filluar nga sot, nevojitem vetëm 15 minuta. Lajmin e bëri të ditur ministri i Transporteve Edmond Hagjinasto gjatë një vizite në qendrën e testimit të teorisë për patentën. Me sistemin e ri të vendosur, koha e rinovimit të patentave, siç e patë edhe vetë gjatë demonstrimit, ka ndryshuar nga 2 javë, që ishte koha nevojshme, në 15 minuta. Që do të thoja është një ndryshim dhe pa ndryshuar fare koston e këtij shërbimi. Dhe do të thoja është një lehtësi shumë e madhe për të gjithë ata qytetarë që kanë nevojë që të rinovojnë dokumentat e tyre të drejtimit të automjetit. Ministri Edmond Hagjinasto njoftoi gjithashtu se pjesë e shërbimeve të reja do të bëhet edhe procedura e testimit, ku kandidatët do të regjistrohen në kohë reale, e sipas tij do të shmangë dhe lehet abuzive të drejtimit nga persona që nuk paraqiten në provim. Nëpërmjet paraqitjes të menjëhershme në kohë reale të fotografive të gjithë secilit dhe të firmës dhe të shenjave të gishtave në formularin e testimit, që do të thotë kemi hequr mundësin për ndonjë person të papërgjegjshëm i cili preferon të gjejë rrugën e shkurtër për të marrë dokumentin e drejtimit të mjetit, që në fakt mund të duket e lehtë për momentin, por sjell pasoja shumë të mëdha dhe kompromentime shumë të mëdha të jetës. Për sa i përket sistemit të patentës me pikë, ministri u shpreh se kjo do të bëhet e pranueshme në fund të muajit mars.